Arson, mirë më njës, mirë se erdhe në studio. Mirë më njës, mirë se ju gjeta prapë. Kënaqësi me pikafen e mëngjesit sot, në këtë ditë të shtunë që ndoshta për juve është një ditë më stresuese se zakonisht, por po e nisim në barë, po shpresoj. Po, pa tjetër, po më rajna punën e madhe kemi përfundu tash e ca muaj, po që natërët është stresuese, sepse është një premier, është një shfaqje që me zi popresim publiku me pa, sonte edhe me i pa dhe komentet, reagimet të tyne, sepse te kemë ramja teatri edhe shfaqet e egzistojnë për publikon. Sigurisht dhe jeni duke realizu në një prej teatrove që me të vërtet ka trupën e aktorëve shumë të mirë, fantastik. Ma mërmendja që jeni nda shumë i knaqun dhe po besoj që kanë ndje, kanë shiju edhe ata këtë shfaqe që ju si që më treguat më erët është realizuar dhe në vendin ndryshme të botës, por është hera parë për vendin tonë. Në fakt, flyturimin bi folien e qyqës egziston fillimisht si roman, e që mande është punu shfaqje teatrale, edhe më vonë është një film shumë i famshëm për ata që i din në rolin kryesor me Jack Nicholson, i cili edhe ka fitu edhe qmime edhe Oscar, edhe i cili është jashtëzakonisht i famshëm për mënyrën se si Jack Nicholson e portretizon këtë rolin e famshëm të Randall McMurphy, ashtu quhet personazhi që ai interpreton, është i njëjtë emërtimi edhe në shfaqjen tonë. Jo, nuk është realizimi i parë i shfaqjes në Kosovë, nëse nuk gaboj me njëherë pas luftës ka qenë një realizim në Teatrin Kombëtar të Kosovës me regjisorin Ilir Bokshi. Ky është, si me thonë, realizimi dytë, nëse nuk gaboj, nuk ka pas realizime tjera, është i dytë në Kosovë, pra për një periudhë afërsisht 23-4 vite pas shfaqjes së parë në Kosovë, dhe vjen Teatrin Adriana me ansamblin e mrekullueshëm që e ka ashtu që tha dhe te. E kemi fresku ansamblin me 2 ose 3 personat, në fakt aktor 3, që nuk janë pjesë e trupës, po që janë preferizaj, disa për i tyri janë student, disa e kanë përfundu, edhe i kanë donë shumë sharm edhe freski ansamblit edhe shfaqjes natyrisht. Një mundësi shumë e mire të përta të luajnë për krah aktorve të ansamblit Adriana dhe njëkohësisht në një shfaqje ku ju jeni regjisor dhe e dim se qëfar punë bën jo, veçandresht edhe aktore, se kërështë është një dëshirë shumë e madhe, gjithve të bashkunojnë me juve. Qëfar për pritet nga kjo shfaqe? Ju tha që me zipresin edhe audienca dhe publiku ta shohen, si kanë reagu publiku në vendet tjera kur është realizu dhe slat janë ato dëshirat për të ndjekur, ndoshta dikur si film, tani si shfaqe gjithë këtë histori? Rëfimi jonë ose fluturimi jonë, fluturimi bëflinë e qyqës në këtë verzion që e kemi punu në Teatrin Adriana, vjen i me dramaturg Jeton Eziraj, i cili është një bashkëpunëtorimi tashë saku në disa prej shfaqeve të mija, edhe me bashkëpunëtor tjerë profesional ose artistik të stafit, si që është Memli Kelmendi, cili ka komponu dhe ka bo muzikën e shfaqjes, pas ta është Roberti, koreografi i shfaqjes, natyresht edhe Nora me kostume, Bekim Korqa me skenografia, në emra cilë kanë arrit kriojnë edhe për nga anë atyre profesionale një karierë për e gjithë mirë artistike, po natyresht edhe për nga anë e projektit i kanë dimu shumë, ose më kanë dimu shumë, ose e kemi realizu bashkë një ide cilën me zypopresim e po. Aja që e bëndë veçantë është fakti që janë shtu disa dronca dramaturgjike që e bojnë këtë mëlmes, këtë shfaqje ma interesant, pak ma të shisho, ma të mbëllë, si do mas më aktuale në shtanë kontekstin shoshnorë kënë e jetojmë, Kosovë, edhe është shkurtu, është reduktu pak numri personajëve, sepse në film dhe në verzionin original tekstit janë shumë personajë, e kemi përshtatë për nevojat edhe të ansamblit të teatrit, Adriana, edhe natyresht në e kemi përshtatë për nga koncepti regjisorial që kom pas unë si regjisor. Kretë këtë brom, në është ta cilin po e presim dhe pasonte, e shtonë fakti, ose e plëtson fakti që teksti, mendoj që është një tekst i jashtë zakonshëm, në mesin e shumë qmimeve që i ka marë edhe në film, edhe në shumë vendit tjera ko është lujt si shfaqe, unë uroj që edhe publiku jo në Kosovë, pra jo vetëm në Ferizaj, po edhe në qytetit tjera të Kosovës, ta dëjë këtë shfaqje edhe të pëlqejet edhe është marë nësishme për neve të ketë numër të malë të reprizave. Sa ko keni planifikuar, da ka qenë ndërshta një ndërshfaqjet që keni pasohë ndër të realizoni?
E ku pas Shef Moti, është shumë interesant, para kësaj shfaqje si regjisor e kom punu një tekst tjetër që titullin e ka Fluturimi. Mm-hmm. Fluturimi mbi teatrin e Kosovës, ose mbi teatrin e Shqiptar, variantin që unë e kom punu, ka qenë në teatrin e Kumanovës, në Maqedoni. Edhe prapë po kthehem me shfaqjen tjetër që ngjason me të njëjtin emër, pra Fluturimi, po që ka të bëj me një sujet ose me një rrëfim krejt tjetër prej asaj që kemi pa. Vjen interesant edhe vjen bukur këndshëm në verzionin që kemi punu. Uroj që kemi punu, se di nëse nuk gaboj, afërsisht 40-45 ditë kanë qenë procesi provave, që fillimisht ka qenë pak i vështirë deri në kuptimin e përvecimit karaktereve prej aktorëve, këtë ide se çka po dojmë bëj, sepse asnjëherë nuk mundemi me ditë sakt. Procesi joni punës ose të paktën procesi emi punës si regjisor është, sepse unë punoj, mendoj që janë 12, në këtë rast 12 aktorë të shfaqjes, me 4 bashkëpunëtorë tjerë ose 5 bashkëpunëtorë tjerë artistik, janë 17 zona në mrena për mrena një ekipit, se cili prej tyre pavetëdijshëm ose me plot vedije mundet me thonë diçka që i ndihmon procesit, edhe krijoj një atmosferë shumë të mirë të punës, jam shumë i shoqënueshëm. Krijoj shumë liri në hapësirat punës edhe se cili besoj që është një i lirë edhe bashkë kemi arrit me ndërtu një shfaqje që jam i sigurt ose besoj që do të pëlqejet prej publikut. S'po dyshoj as pak, me qenë se kjo, gjithë kjo historia, fabula që të regove të shfaqjes, ma mërmenja që do tjetë shumë tërhece edhe për gjithë audiencën, për gjithë njerës që do dojnë të shojnë këtë shfaqje. Sonë të është premjera, do thotë premjera e parë, pas taj do vazhdoj të shëndroj edhe një kohë në teatrin Adriana, apo si do të bëhet? Po, natyrisht, pas premierës, nëse nuk gaboj, është edhe një reprizë pas disa ditëve, edhe pastaj për të vazhduar me reprizat jo vetëm në programin e Teatrit Adriana, po edhe në qytete tjera, është planifikuar një reprizë edhe në Teatrin e Gjilanit me datën 30 prill. Mandej me reprizat tjera fillimisht në Teatrin Adriana, pastaj në teatrot ku janë aktive në Kosovë, përfshirë Prishtinën. Uroj që shfaqja të ketë edhe mundësi të dalë jashtë Kosovës, sepse e kemi kriju një qark jo shumë të hapëm, pra po vazhdojmë të sjellim shfaqet prej një teatri në një teatri tjetër, edhe audienca jo nuk është shumë që jemi qytet shumë ose shtet shumë me numër të madhë banorëve, po që kryesisht një fakt interesant është që publiku i ri po fillon në teatr. Është duke u ngrit numri, është urit numri dhe veçanërisht publiku i ri apo jo? Është numri në rritje, veçanërisht po flas edhe për teatrin Adriana, edhe për teatrin e Gjilanit, po edhe në Prishtinë, teatrin kombëtar të Kosovës, ka një numër të dukshëm në rritje të audiencës që vjen me i pa shfaqjet tona. Normalisht që kjo ndikon në këtë pjesë ndikon edhe cilësia e shfaqjeve, po që edhe mbajtja e rregullt e repertorit ose qëndrueshmëria e repertorit në institucioni teatror, sepse njerëzit dojnë me ditë kur kanë shfaqje, dojnë me pa datat. Po pëlqejem për tribe. Kjo ka qenë serioziteti edhe nga ana e qoftë në këtë rast e teatrove, po vogla apo të mëdha ku do të ndodhen. Po pikrisht. Harrova me përmend një fakt. Do shta me tregu që shfaqja flet për andrat e një njeri, jo, flet për dashninë e madhe që ka një njeri, flet për lirinë, sidomos, që është një prej koncepteve themelore tona. Edhe në anën tjetër, si antitezë ose si e kundër të akrejt kësaj, është një diktatur, një shtypse, një tirane, cila përmes metodave të veta arrin të konfrontoj edhe të amposht lirinë e shumë kërkume prej një njerit. Mm-hmm. Pra ndaj shiet, pra McMurphy, Randall McMurphy, që vjen në një gjarja ndolme një spital psikiatrik, ku pacientë të ndryshme mbrenda për mbrenda të spitalit, e udhequr prej një motre që quhet Nurse Ratched ose motra Ratched, e cila udhëheq gjithçka në atë spital, kontrollon gjumin, kontrollon tekstin e tyre se ata flasin, kontrollon matë lirinë e tyre, dhe simbolikisht kjo mundet me qenë edhe ideja e një kontrollit, një vendit, një shtetit, një hapësirës ku njerëzit nuk e kanë shumë lirinë e duhur. Edhe në anën tjetër mundet me u përshtat shumë edhe me nevojat tona, edhe normalisht që vjen një pacient i ri i cili e çakordon krejt këtë rregull, krejt këtë orë, themi akrepat që ajo ka kurdisur në këtë spital, edhe vjen ballafaqohet me këtë diktaturë. Në mesin e saj është shumë e rëndësishme përmend që shpresa vetme edhe që vazhdon të mbetë në shoqërinë tonë kudo që jemi është njeriu. Pra është
dashnia ti e madhe, ideja për me pas liri, është e vetë një ajo që arrim në poshtë. Gjithçka për kundër të një poshtjes fizike që aje pëson, prap shpresën që nxalë të pacientët, dashnin që nxalë, mandej të disa për i tyne dhe shumë shka tjetër, cila dhe t'i shojmë në shfaqe, janë ato që naturisht të bojnë shfaqen shumë interesante dhe shumë të veçantë për mënyrën se si është shkruar edhe mënyrën se si është vendosur shfaqja. Ma te për detaje, gjithë shikuesit tanë që janë të interesuar mundën të vinë sonte, nëse është e mundshme apo jo, në Teatrin Adriana, sepse e dim që në ditën e parë biletat veç shkojnë. Në informatat që i kam biletat janë gjithë atë shituna për sonte, për premierë, po është një reprizë pas disa ditëve cilën mundën me kontaktu Teatrin Adriana për me i rezervu biletat i tyre. Po, po më pëlqen që teatrot po lëvizin nga një qytet në tjetrin, edhe pse mund të jetë ndoshta shumë më problematike edhe për juve, sepse ansamblin mësohet në një skenë, pasaj duhet të adoptohet në një skenë tjetër, por e bukra asaj është që do të udhëtojë edhe në përvendet e tjera. Po, natyrisht, teatri e thash më herët që ekziston për publikun, ne krejt atë punë që e bojmë, në momentin e parë kur s'ka publik, nuk ka kush e sheh punën tonë, andaj jo vetëm bartja e shfaqjeve, po edhe ideja e krijimit ose joshjes publikut për me ardhur me pan teatr, kur sot në platformat ndryshme ekzistojnë alternativa që ata mos me ardhur me pan i shfaqje, sepse kam betë ndoshta mediumi vetëm i gjallë që ata me mujtë me ardhur me përjetu një performans, një shfaqje, ku aktor t'i shojnë live scan. Kjo është veçantia e teatrit edhe kam betë vazhdo të mbetet si një prej mediumeve të ralla, të veçanta edhe të drejt për drejta me publikun. Jëm i knaqen me mënyrën qysh po vazhdojnë për cilën shfaqen të teatrin e Kosovës, në disa prej teatrëve, qyteteve të Kosovës, jo në gjithë, cilët me punën e vetë kanë arrit me këthy audiencen edhe me mbajt, disa prej tyne jo me këthy, po me mbajt, konstant, në qëndru shmëri, edhe me ofru t'i shka që ata edhe knaqen edhe shojnë edhe për mesaj, sepse teatri shtron pytje, shtron qështje dhe nuk përgjigjet kur, përgjigjet e cilave mundet me i marë ose me i dhanë vetë spektatori ose audienca pas asaj që arti e provokan. Sigurisht, sepse me provokimet e artit hapet dhe një dimenzion për gjitha ta që e ndjekin nga afër do një shfaqe në teatr dhe po uroj që të kemi sa më shumë të tillë të flasim vetëm për të mirat në teatrot e Kosovës, tu e pas për asyrë se me qëfarë problematika për balë një gjithë dhe që sot s'poj përmendim, sëpse na duhen edhe dy orë të tjera. Erson, përshëndes shumë dhe faleminderit që keqe në studion e emisionit tonë për të da këto detaje, shumë sukseset për gëzoj për shfaqe në re, dhuroj të takomi edhe në teatrin e Felizajt dhe pse jo dhe teatrot tjera ku do që do të thëj kjo shfaqe. Faleminderit shumë, knaqësia e mja. Knaqësi.